Nishtë një Reunions Weekend do të vijë më te 100 student të mjekësisë kanë protestuar këtë javë para Universitetit të Mjekësisë si dhe edhe para Kuvendit. Ata duhet të nënshkruajnë një marrëveshje sipas së cilës do të tatërreshin diplomën e studimeve pas një punësimi 5 vjeçar në sistemin shëndetësor shqiptar. Studentët deklaruan gjatë protestës që nëse nisma nuk anullohet, ata do të bojkotojnë gjithashtu edhe vitin akademik. Mirë, do të vijmë të flasim pikërisht mbi këtë ligj i cili ka shkuar në kuvend me procedurë të përshpejtuar. Ky projekt ligj në via të përgjithshme i ndalon studentët e mjekësisë që të marrin diplomën për 5 vite, gjithashtu i detyron ata që të punojnë brenda vendit aty edhe ku do të emërohen. Për të mësuar më shumë në lidhje me këtë ligj, kam në studio Hortensa Budllën, gazetare. Hortensa, përshëndetje, mirëserve. Do të bërim një përmbledhje të këtij ligji, çfarë parashikon ai përveç faktit se çdo student i cili nesër bëhet mjek i mjekësisë duhet të punojë 5 vite në Shqipëri. Por jo çdo student duhet të punojë 5 vite. Bëhet fjalë për studentët që do të nisin vitin e parë këtë vit, që duhet të nënshkruajnë një kontrat, një marrëveshje ku janë të detyruar të punojnë 5 vite në përfundim të studimeve dhe më pas 5 viteve do të marrin diplomën. Mirpo, ka disa ndryshime për studentët që janë tashmë në universitet, janë ata që kanë përfunduar vitin e parë deri në të katërtin, e kanë të detyruar të punojnë 3 vite pas përfundimit të studimeve, ndërsa studentët e vitit të 5 dhe të 6 duhet të punojnë 2 vite. Por çfarë ndodh nëse një student nuk pranon të firmosë këtë marrëveshje? Duhet të paguaj një tarifë që përcaktohet nga universiteti dhe nuk bëhet fjalë për të tarifën 45.000 lek që paguajnë për vitin akademik, por bëhet fjalë për një tarifë të plot studentore që e përcakton universiteti rreth 5.300 euro viti. Shifër e papërballueshme sipas. Për një student, po. Ne kemi është ky vendim i cili në fakt pritet që të kaloj në procedurat të shpejta dhe të miratohet, duke mos u lënë zgjidhje studentëve. Ata janë shprehur se do të bojkotojnë vitin akademik që vjen në tetor, në rast se nuk do të marrin një zgjidhje. Shpeshherë është thënë që është diçka që po cënojnë kushtetutën, por në fakt pikërisht për këtë doja të pyesja, ka një konflikt me një ligj tjetër me kushtetutën, sepse studentët pretendojnë se i le themi privohet e drejta për të shtuar profesionin e tyre. Po, shkojnë të drejtat, por nëse do të marrim të gjitha ligjet, kemi parimet të gjithë kanë të drejta dhe detyrime. Dhe në këtë rast, qeveria shqiptare po i financon studime, po i studion, dhe ata detyrimet e tyre është të punojnë në Shqipëri, por nuk kemi një ligj të mirëfillt për lidhur me këtë çështje. Qartë. Hortensa, në bas protestës së fundit kanë paralajmëruar gjithashtu se mund të shkojnë deri në bojkot. Do të vijojë protesta e tyre, janë ata të organizuar, çfarë masa do të marrin kundrejt vendimit? Ata kanë mbyllur protestën, do të shohim se çfarë do të ndodhë në tetor, sepse është thënë që aty në tetor do të bojkotojnë mësimin, bëhet fjalë për studentët që e kanë përfunduar vitin e parë dhe në të dytën, sepse ata që fillojnë tashmë për herë të parë universitetin e kanë të firmosur marrëveshjen dhe janë të vetëdijshëm për këtë, kështu që besoj ata do të vazhdojnë mësimin, leksionet, por janë ata studentët që tashmë i ka kapur ky ligjëri dhe janë në universitet. Unë do të thoya që kemi një shifër, janë rreth 102 student, 100 specializantë, të cilët e kanë firmosur marrëveshjen që tani, që kanë rënë dakord për të punuar. Duhet të thënë që studenteve u është garantuar që në rast se nuk do të gjejnë brenda një viti në përfundim të studimeve, punë do u jepet diploma. Por gjithashtu është edhe një vendi i punës do të bëhet si një proces shpërndarje nga ana e qeverisë apo do të kenë mundësi që të aplikojnë për vendin e punës. Po, na lidhet pyetja juaj bashkë me grafikën, duke qenë se ne kemi një mungesë mjekësh për shkak se vetëm në vitin 2022 janë larguar mbi 1000 mjek, 1081 mjek shqiptar, kryesisht në Gjermani, dhe në 5 vitet e fundit kemi mbi 5000 bluza të bardha, rreth 1500 mjek të larguar. Sigurisht që kemi nevojë mjaft të mëdha sa i takon në sistemit shëndetësor dhe kështu që të gjithë këta studentët u shpërndajnë aty ku do të ketë nevojë në territorin e Shqipërisë. Mund të jetë në Tiranë, mund të jetë në Durrës, mund të jetë në Shkodër, kudo që do të jetë një vend bosh sa i takon mjekëve, infermierëve në bazë të specializimeve që ata do të kenë. Le të themi që studentëve u është garantuar që do të kenë vende pune dhe më pas në përfundim të 5 vjeçarit është në dorë të tyre nëse ata duan të vazhdojnë apo jo këtë. Por megjithatë thash në kushtetutë, në ligjet ne nuk kemi një ligj mirëfill që mund të parandaloj këtë ligj, që këtë projekt ligj që është duke u shqyrtuar, studentët siç kanë
detyrime, kanë dhe, qeveria si që për i mundëson studime në thash, dhe studentet kanë detyrime. Dhe kjo është bërë, kjo ka qënë një formë për andalimi për largimin e detyrimeve, duke qënë se vitet e fundit është janë o shifra te për të mëdha dhe kryshë qeveria shqiptare këtë gjë e vendoj si rrugën më të mirë. Nëse do flasim për nevoja, ne kemi 188 mjek për 1000 banor. Kryshë përsëri nuk kemi ato shifrat e vendeve të BE-s, me gjitha të shpresojmë që... Referuar statistikave të vitit 2022 janë larguar 1.881 mjek, ndërkohë që ne në një vit prodhojmë, pra, letë themi, nxjerrim në treg rreth 500 mjek. Mirë, kështu që janë kryesisht, këto janë shifra se takon Gjermanisë, sepse ne kemi aplikime dhe në Itali, dhe në Australi, dhe në vendet të ndryshme, kudo që ka kërkesa se takon mjekve, infermierve, bluzave të bardha. Me gjitha të, si që thamë, betet për të parë se çfarë do të ndodhë në tetor, pasi aty është momenti për të kuptuar se sa student kanë firmosur, kanë pranuar këtë marrëveshje dhe sa të tjerë... Po. Ditën e hënë nuk do të ketë protest. Jo, nuk do të ketë protesta. Studentët të pak të në këshu kanë paralemruar, nuk e dinë se do të vendosin të rikthehen sërish në protesta, por e kanë mbyllur me duke thënë se tetori do tjetë e që do të vendosin. Tjetër, kundështimi, protesta ka ardhur nga ata që sa po nisin në fakultetin, jo, apo edhe ata që janë në vitë 2, vitë 3 edhe në vitë fundit? Sepse shiko, edhe në atyre janë ndërmarë masa, po le themi pak sa më të vogla. Po, përgjithsisht kanë qenë student të viteve që e kanë nisur tashmë fakultetin, universitetin, janë vitet e pare që i përfunduan, deri tek studentët e viteve të fundit, por të cilët janë kapur të pa përgatitur, sepse në fillim duhet të kujtojmë që bëj fjalë për 3 vite, por në pas mbledhjes së qeverisë, ka qenë kryeministri ai që dha lajmin se do të jenë 5 vite të studentëve që duhet të punojnë në Shqipëri. Me gjitha të, nuk është pritur mirë dhe nga ata studentët cilët kanë dashur, do duan që të aplikojnë se ata konë universitetit të mjekësis, sepse duhet kemi parasysh diçka që përgjithsisht të gjithë studentët që aplikojnë dhe duan të bëjnë pjesë e bluzave të bardha, vazhdojnë fakultetin, universitetin me synimin për të larguar jashtë. Qartë. Përfundojnë vitin akademik këtu dhe më pas përfundojnë jashtë. Dhe shpesh është kjo gjë është cekur dhe nga vetë kryeministri i cili e ka cituar që nuk do paguajmë ne për mjekët e Gjermanisë. Marrim shembull duke qenë se është vendi që ka më shumë kërkesa nga studentët tanë. Hortenza, faleminderit shumë për gjithë informacionet. Do të vijë